për zotin Velia ju bë sot sërish kur e fjalë, me një denoncim tjetër. Me një denoncim tjetër. Në fakt dëgjova pa më parë që i thristit miqësish Lalier dhe doja t'ua bëja pyetje pse ky ton kaq miqësor kur flisi për kryebashkiakun që presupozohet se e keni armik. Jo, nuk kam thënë Lalier. Në Pentagram si notë të parë. Po, keni të drejtë. Ajo unë citova një nga punonjësit më saktë financiare në kompanisë 5D, që në dosjen e zbardhur nga SPAK-u të përgjimeve thotë komunikon me një punonjëse tjetër të 5D-s dhe thotë ua, ky ishin disa terma që më ofendonin mua, me sa kam parë në komunikime, ditën që më kam bërë denoncimin publik. Faktë edhe shprehnin habi për saktësinë e informacionit tuaj. Nga i di ky, as që kanë 3, që kanë 5, etj. Ky Berim Kolliçi i di ka të gjitha saktësisht. Po, dhe thonte që ua, po ky ku e gjeti këtë hotelin e Lalierit? Sepse ky është hoteli i Lalierit, është hoteli në Durrës që është rreth 50 milionë euro, që e kanë parë qytetarët, e ka parë SPAK-u, e ka parë çdo shqiptar, dhe ende prokurorët kanë frikë të përmendin emrin Veliajt. Dhe prandaj un kam revolt kur flas për këtë çështje sepse janë flagrante ulërice provat dhe faktet. Është ndaluar dhe përkundrejt si revoltës dhe investim strategjik është përjashtuar, edhe nga taksat. Por un jo, kurse si nuk mund t'i referoj me ato terma, i ka emrin e ti, Rion Velia, ka i s'ka një parë. Jo, në të po ju thoja që Zoti Velia ju bëri protagonistë të ditës edhe në një ditë pushimi si kjo, sepse ju bët një denoncim të radhës, nuk keni pushim. Alba Alushani, për qëfar denoncimi bëjt nuk ka asë një ditë pushim, asë një orë pushim, sa do a i që e ndëron këtë moment, nuk ka asë një ditë pushim në raport me denoncimin e aferave të Rion Veliajt.